Një zonjë e vërtetë, Njihuni me vjehrrën e Ermal Fejzullahut. Bashkëshortja e këngëtarit Arjona Fejzullahu është një nga emrat më të njohur e të përfulur në botën e showbizit, si bashkëshortja e Ermalit, por edhe si blogire që frymëzon vajzat se si të vishën. Ajo është goxha aktive në rrjetet sociale, ku mendjekësit e saj të shumt, shpeshherë edhe ndon imazhe familjare. Së fundmi, ka ndarë një imazh të nënës së saj. Në storje në Instagram, ajo ka publikuar foto të nënës së saj, e cila duket shumë rehat pranë të bijës. Mamasita, ka shkruar Arjona në përshkrimin e imazhit, ndërsa vëmendje merr me dukjen sikur të ishte vajzë e re. Arjona rrallëherë sjell foto me nënën e saj, duke treguar kujdesin dhe dashurinë që ka për të. Theksojmë se çifti Ermal dhe Arjona nuk është se ndojnë edhe shumë postimet e prindërve të tyre në rrjetet sociale, megjithse kjo e fundit është më aktive se Ermali, që publikon më shumë foto nga puna. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.